O, zot që më kam bo të lësëm shta qojat me cedil. Po s'po kam qore pa i pi me qiti doktori. 17 copa tha me i pi për 14 det. Qe, qysh të pështillet nuk të lën rahat me përzi qojnë, pa qa ke kjo farë cedile, pa gjuja për bloqa të në gjëgëm, hajt. E, më mu keshin Krishtina qojnë në qerop. Që njëjtë edhe këta, se qa ko kjo, si qerop, dhe që vëcër. A kuku, kuku që në ka konë. Aj, më radi, shoh, ledin. O, zot që në ke, që në ke, që në ke. Aj, më radi, që në ke. O, që në ka gjetë, që në ka konë. Aj, më radi, qële, qële, bra se kur të bi shkelëm. Qële, qële. Dera, më radi. Dera, jo thoft. Dëra jo thoft, i pas ka ro beca zërë, po shta zëti veç kur të myt në i dutë, u qy që thash që u bo. Që në ka konë, që në ka konë. Që në ke. Qy që që u bo, mëri ka ro beca. Jo, dera, jo thoft, aj, më radi. Dera, jo thoft. Po ki më atë ka ro beca që u bo. Ora begishtat në gips, në gips, ja shtifshin, e mos i Po ku të ro mëre nga qka u boa. A, ta kput zëtë dërën, ta kput, jo, Rabbi më rëzët. Beca të ka ro, qa ki fëllë që në plasë. Cili besh, bre, Allah hile, cili besh. A, qa na ke shko neve, qa na ke shko. Po të ka ro beca ajo. Po jo, be cili besh, më rade. A, zëtë dëra të thoft, e Mos më thuj që kanë ndodhë me Travis në i sen. Allah hile, ko jo t'interesu për me travis, më radi. Qa na ka ko neve së dete? O, pedi, Ha, pedi. Ma mos ko katë mëre, që është trajtu rryma. Allah hile, ko jo t'i hajr për rrym, po qa rëzët. Po qa ki, po qa ka ndodhur? Qa ka ndodhur? Qa ka ndodhur mëre, falë që më traneve, se të s'po më i me pija sojnë që ma ka qitë Ta mjeko. pift bëllën, barka po të pihet qoj, që na ken edhe, që na ken edhe, si ke Qa koj. na ka konë mëri falë? A, zëtë e më rati, zemra më plosi. A, do me mundonë, frëmarje. O, dëra më rëzë. Ua, po fola të rash pasha zëti dhone. O, pesha na kesh që shiroj ju e zhët jo let. E, pe brejro, treja, në rapet kres, e do të për me dës. Qyqe, kur e peti ato. O, e ku po sët, bre, zët ma që të thmija, ajrulloj në telefon, jo Ua zhët. të lashin met, pa ajo ka ndodhë prom natën e qyqe ti e ke pa reprizen. Qysh me le plizën, djallim, tha qëre leke që na ka Po, bo. po, mërë, unë jam konë të këqyrë që të live drejt për drejt më dëkë që mu mra. E, së të ftreja, së të rota. Ti që është të falë, mërë, tha shka ka bo vakia. Ah, tha jezë që na kesh konë, jezë që shiro djallit. Pa i rota, shka më tranua. A jebe më rati më tranu, Po i qyqe do me, ti a je ngjarje do me kërsit lufta e katërt botërore, nuk merren masë çështja pa i ro ai ro këtina për ditë të bo atë. Pe e dhim të më rate, se më ka dëk, se mu më ka ro. Po i qyqe asën s'po tham që ka bo mirë, gabim ka bo gjithë ditën. Se ndrysho kur ti bjen kafe çojave she çaj kamarier dhe do mishteri që aty. An kafe të raki zëtin e rujta. Po vallo e mirë, unë se 5 milion shqiptarëve të këshyrë live, vallo heron. Allah, vesh di, e ku përjetu më radi fartran. Vallo e gra përjetu të unë e ri. Përjetu rad, se ku prit më radi, se pe këshyri. Po se ka prit ma i kërkosh. Se kur e pret më radi njëra ke po që shkëqitet merë. Unë që shtu i këqit na besës, se pe di që po E këqit trupin. E këqit i trupin, sa herë më bje besa, unë e Jo, ngrijena. jo, çka jam Kështu edhe- ka një herë me dhumë, gafil më radi rano. A, zëtë e më radi. Shuj baj bas ko ka tash. Fort e dua t'jull. Po hajt mos më shova baj pasha zëti. Rastirona bërë, se mi ro që ashtu është e prinë në besë. E, Se e rujti nere, nalë zboni zoje, ai normali aty në himu ngutë, se ty bën në himu lmue. Qa është po thot edhe qika? Që emisioni nervave është, Po, pasha zëti. Që është të pejni të thonë. Aty non stop janë nguce, po në pas ngucë ti pse si ke ro ma heret. Po pe pret, kur e peqe, Ta rrasën kepen qitën për aty. E rrihin bëthën të nesën. Po, të të deri të përcil, e që tash me boj temen. Pa kë kur u kthyet, do të herë u kthy me qëllim me rre, që e qiti herën e parë. Vllai madh e ka ditë këtë sen, se ty ben e kish kthye. Zot e marrëft. Pa jo, ka dhe nëse e ki plan ashtu si të vesh, a hina që të po, a më qite ti për akciove, ne pa është djetë me robi, jo me prit, në ashta po pitoj, po ma kure po që s'pa piton, haqë që tash me bëj temen. Për që ata kur halal më sikur. Ja, na, Se ti të kron, një 5 ditë ma herë, ty i bënë kongole se e ngua që ke. Po, valla. Me vetë më i dulën e zi, për t'ja, pe një një lë, shka jam lëja, të që ata, tha që ka non, tha jënë hi, më hongër, me dhezë, tha jënë hi, me dhezë. Dhe unë e pat koptoj edhe ty edhe ata. Që lojë janë të bo, e kush ta bon bë, tha lojnë mos e në të heq. Fort, fort më ka zanu edhe mua. A di që që kam bo këto, e që që të ajetë llogarit. Po sho zotë, veç që ka po më ka. Gjesti e këto ma i ri jo. Po, dhe fëmi. Në krahasim me këta tjerë të fëmi. Një 15 vjetë ma i madh se Hajrullohi ish. A 16. Që ka llogarit, kjo, nga më që po ta spjegaja, po të me ta latis. Kë, kë është sikur me marrë një fëmi 4 vjeç, e me apru një tjetër 16 vjeç, Luni bashkë me shtë lujna. Ky 16 vjeçori këti ka hidresin bisht pak ma tjera. Po i livrit ati më. Tash llogarit e kë 4 vjeçori e vetë këto 16 vjeç, a fluturon treni? Normal që këti shkon edhe, ku fluturon treni, që e të vetë pa lidhje? Që kë reagon, që kë është tash nervoz, kë ma i vjetër që. Ti jo, po fluturon, ku bre fluturon treni, pse po vetë pa lidhje? E ka pa jatë lujnë në trenit edhe qënë, që ka fluturon, që? Po, po, Dhe po nervoz këto. Modhen. Po kë kur e din që s'do të më bo me men tina, pse po lun me ta? Po, dhe pse po lun me tren? E. Vallah, Po, më ti, rëndy be. mërzit. A ne, a, pa, a ke ngu, a ke këshyrë mara dhe dite? Po, e kom këshyrë, qika po Po ma quaj, Laert Vasili, që i thej këtë gjesti, të ka cëf bilbili, a zi që i thej këtë vallaj. Edhe i ka cëf, më rëndy ka që do vjetë bëthi ka. Po i ka de. Cëf lëçka. Po nga të qa tha frajeri. Po më nej ke, nuk po nuk po e kuptoj the ke që të farë pune, qysh munet, për shembull, mu krahasu me mu dikush i pa shkollë, ja gjujke gjesti. Gjestit. Unë jam i shkollum, unë e meritoj, ja di kishë vetë sa s'te ke venin e pore me marrë shpërblimin. Ata kry, sa, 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 rrëtë traktor. Po i qyqe te aja ke po në unën kapetan e kish me qina. Me kanë, mëri, ashtu. Qysh me kanë, ai qur, qina, që i ka, s'po tham që kështu kapetan, po ajo, rrëgën e ka marrë kapetan, a jetu marrë vesh. A po ka dhënë hollë që që ashtu, jo, hërë ka ka bo, lë, s'ka, O, dhe me ku pas ka ka mu me qasin. kam po bëj llaf, oj qyqe. Nuk është ajo që po menon ti, asi gloca mëri. A znoçka, znoçka. Znoçka. Shenonën e pas ka ja. O mëri, që ka shmi të kështë që si fafaren. Po ti e pe, mas pari, kur ja prënë në befasi, nonën, dhe si ja kanë përmen, nona, që shë rrëkën dridhë në të... E rre, e rre mra. Po që se rre mra, nën së të pa ka gjenë njerëzit a përveshje ka që u ditë e shkolla, ku me s'me mësuaj tani? Plus i ka thonë mësuesit vallohet që s'mësën. Ha. Rreh në sas, edhe, edhe unë e të shpia e rri. Edhe ka normal që ka mësua i ngrati ka kry shkollë. Po te pe krejt rrita i ka shku në krye. Po te ai pe, te ai pe njëre këta, këta gjestet, këta ishin turë, këta printetina. Ja, vallo. Këta i kanë, e kanë përcjell, hajt jo lem shkollë, ke hajt pa shkaj shkollë. Qa ka bo kjo shku në bilon, kalu raketaçki. A ke një që thej ke vetë raketaçki. Pa kish pas tu edhe syra, se ku të klesh, këta në loja Dhe djoli kjo ka. është i ri, më të rëmë që tash me, me registru fakultetin, bëhet ma jatë që ai Laert Vasili. Pa i tonë që ka si, laj më të rëmë këtë tonëve, ja u ka lusës po më i me thonë, që Po, ke. po normal që ai krahasim me këta fëmijë, fëmijë lujnë. Po që ata lësë, shka ja. Nuk ka më mi rreth fëmijën që s'dush ti. Fat më ka dhimë, vallë. E pe, a një ke po më ato, ata farë, ata farë, Gerta Gixhorken. Gixhen e rushit që pi thamë Ja ne. ke po sytë si çapinit, a jam gjithë tërk në vend. Sa herë bozo po e thyna. Mos, mos e mirë, që e gru, me më gji, zot ti mrof, mas mujsha me livrit që i Pasha, qëtu. vllo, E këshërsha se këtë televizori i madhi, jo një qikë kësi me ko me neve që të, kur i hap ke sytë kërë, mund të të ke. Rjesë pas sa hire me Pasha, radi. shpirtin Po e rjesë valloj ta shashtries gruan. Edhe qatë që e morë një parë vetë besimi, thej ke unë e venin e parë e kam të garantu një i një një laqa Pasha këtyne. zët e thuj s'ta ka ka ki do me mos më shtetuj me ta mot riva. Jo, pasha Se zoti. që ki me fetue. Po të kallëzej, po të kallëzej një sen. Hëj. Ajo dohet më jëvnue me qatë jëshin. E pse sa kish bo jëshë? Që, pa Edhe asoja kish silla? Pa jo e qyqe, të s'ka kënë nxorje. Oh. Qatë na që ndodhi rasti, pa thonë, pa ma kur ke, Po, se po, notën po, ke. po, vallo. Po, Me se s'kom kur ndodhi rasti, këtë kom plan me shku Gixhar kanë katërshe, Qa po për finaliste. Gixhe. Po kur u bë muti sa sona, Ha. Tash, ky vllai i madh, tha, nuk bon, tha, duhet m'ja lon tash Gjestit Eglin, mos me met ky vetën. T'ja shtin në kepen, kërë gëgjorë, A sa zotin, po me lo më të shuar. Po, se me lon po vetën, ky kish dole edhe ky edhe jo kish dhi programin. Po, Në t'ja nolëm Eglin, se ky me të i rri gati, i zbut fjallët edhe këta shtin në thujti, hajtë se sa gojle se na kina konë të lu edhe ty be ngu, ca s'pat faj që mro. Qysh ma s'pat faj që mro? E ka shti më të e ka shti me thonë, se djalin pa shti, më e ka, i veç me shtin aty në atë dhomën e rrotullimit, a qysh mi thënë? Po, po, sa të pja rrotulloj nonën. Po, po, se si po dolin. Shëndresën atë nonën e madhe. Dhoma e rrëfimit, jo rrëfimit, po dhoma e rrotullimit, se si po hinë që aty pi rrotullojnë fjallë. Po, e ke po, më aty të shëndrojnë. Se ishte një modë ishte. Se kena konë që të pja folli, e s'pja, po qysh me mja folë, po çfarë folli me, me të prem besë të dyrë, të, si korën e ty që të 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 përcil të dyrë, dhe thomë, pse, pse mi radi ma qele deren, bam! Kush që të me ma qele, po që më i mos me ta qelë? Pasha zëtën vesh su ka qitë se s'kish mujtë që ashtu më marrëzu djallin, me radi më ka dhimë se ajrullahi, hej dom lero. Allahi na ka dhimë tonë vejte, pa kur pi ha fjallë të vjetë aty be po s'po dini e qysh me të dhimë. E të në e bojt me shnet, aj. E bojt po çka? E, vallo, e qa me Wallahi, bojt. po. Lej bre me radi më tha dhe qika Tani jo dikush ja ka gjue para do ditë ato nu, je ju ka lok, pse se ke rre pro sa kuni lakt, e ke lo më të erë ato, po tash mas 10 dite po të bjen men ty se të ka bo. E, një me. Po le të thore se ajo me qëllim me bo qështu. Qëtu. Se, kë, oj, më vetër kë korokon jashtë, kë jëzhi, kë e ka pasi totën, sa pe dojnë gjestin, sa ka rrit gjestin. Qa ta orë, Edhe mirë e ka ditë që vetë s'ka shans. Po orë me qëllim ka onë, si të vjen, të shet që Të sot të rre, jemja, djallin, të rre, djallin. Shfry, na që më ka qitë herën e parë, po e vallaj Po begori hak, Produksioni është e pa i pu pasha zoti edhe, vallahi pa të kallzoj edhe te më nguc pasha zoti edhe unë të bie. Po e ty Pasha zoti pa. Edhe ngaj tash qysh për agan ripa, nëse ripa të ty bes pa pa i radia se e nguca, dal apet rri. A vallaj nëse thuhet ti, pasha zoti ja unë jam i radia, Pa. Pe sot jo, s'ja foli kur, pasha zoti unë i ndroj fjalët edhe vit kërkoj folje, dhe pse pas ta gabue. Eh. Po s'po të lën as me kërku folje. Ja, ja. Jo, qysh. Zdi më rade, që kjo se kena prit, që kjo ke keqe. Ej, më ka dhim, me rade një me. Di pasha zoti kryet, po më vëmë. Edhe ty ja. Po ty. be. Vallah, një pina dy pa Me orë. qiti mjeku që ta farcoja është me codillën plosi me ta. Unë e dy paracetamol e pina të orë dhudhës. Me rade një me atë rëndosëm dy çka janë ty. A thërën. Ku më i dorsëm ka të në dikush a? Jo, bre, me radi çfarë ka të në ty, be më ka morë më Ku më në cilën dorsëm, kush boni dorsëm me që s'pe di unë e? Ka dole, bre, mos o dhe za e pe mori gjustën e martuan, gjustë u martu. Halo jetë e Big Brotheri a? Po pyet e lë s'kema, Po, ha, unë të drejtë gjustë u martu, e pasha zëtë çfarë dosh me me radi. U martu gjustë me ëglin, atë që shpe thëjnë, se thëmija s'po ma kallzojnë emrin po harrej. Oj, oj gjys, po ti, ti, ti i merr senet qështu se të s'ki lidhje ti e bëdalme. Edhe këtë senet për këshyrë me banesë, dorsë ma pa, par pro më konë. A në e ma qëtën sot, në sabah krejt, në gjore, ta që do martu. Oj qyqe, nuk është dorsëm ajo ato këtë e bojnë për klikime. Qa dorsëm e mas mori, ajo si u qunë sabah heqe në nozat jesë në bojnë. O, mori mo, o, mori se ish vesht gruja në festat bordë djoli, këseshin atë sa, sa bullaqin atë, sa dasmërtë, së krushkit të shënkon. Vallo, he zhekom ka met me shku. Ja, je të marrë vesh, mëri këtë organizim është i vllot madh për klikime, bëhet kjo pa vallohet na ishin që ta dy bashkë, që? A po thua dajtën më radi fella? Po këta dom janë mëre? O, Po ku shkon më egli me gjesti, më e mos u ba interesant, më si plusi me minusin? Asha zëtë e po ta shef, thash nështë ai heket djolit mërzia, se mos po mërzitet. A për shtot është e me Arifin e Ajmunës? O zëtë mos e boft. Qështë të jenë rast identik janë edhe ata. Se nota me ditë, i ka Ti po dal me Arifi i madh i zoti, a shkon jo? Ja, ty bes na nuk po Ma nuk përshtatëm, shkoni bashkë, po, po vina çfarë me- mbroz më radi s'bim. Çfarë më mos përshtatni me kurrgjë hiç, pse këta këta? E, për me bo për klikime, po, muni me bo. Jo, valloj, Jo. tash kisha pas qef isha shku më rade. Po ty be dhe s'më qëllun do dimi, hangër dreqi pa hekurës. A të do pak qaj? Jo, jo, U, kjo joni s'ka. me aty s'ta ka qitë Jo, se i lo, se këtë tu ka kanë. Se vallohe, më radi kom pas qef me shku, se qi kanë thaj non, tha nga, nga, nga. Që më më shku nervat e ape, ape këshyri se si përcjell të në telefon këta. Ro, po më japin thëmija telefonat me këshyrë. Jo këta me ato, jo këta me këto, të, të bo ndomje fetore aty. Vallohe, A nuk jam dohet. bodolta. Nuk dohet më radi, Jo këta jena kjo, një. shko, jo ky tjetri, jo, shko, jo, pse shko, po shqiptarë janë dy porë. Vallohe, më radi që ato asë Qa s'ndodh në një shqiptarëve mo cak rruka pak a? Ja, vallaj, gjithkund... Pse do të mi thonë me herë shko se tro? A tash ti besës kur po të bjen, a po i thu shko në herë? Unë që një zezë, tha ma zi, valla. Po shko si thuj, a pe djetë Ja shko, nuk e thamë veç e zanoj, thamë të vroft reja, të hungshin kaqe kaqe, po i bodallu me. Ti a din ai qyqe që na shqiptarët e kem plus se po mshti me gaksu që ke farë qojnë plasi. Ruje më të rem, ruje ishe shollat ka përcën se s'ko gojle. Na shqiptarët i kem të në ferë, jena popull shumë interesant. Pasha, Edhe gjithë e këna shumë mirë, bile, bile, nuk di a ke zbulu ti që të sene e ke nije, pi këtyne feve që i kena, është prejardhja e emnit komb. Po ne kem një komb. E vërtet, Pe di, K-O-M-B. Po, po, ke di, ka. E tash, të na shqiptar ka katolik, ja kanë marrë kënë e kanë qitë aty të rek, ka ortodoks. E kanë qitë, po. Po, janë do dhe të ortodoks, e kanë qitë ën aty të rek, ka musliman, e kanë qitë më këtë të lek, ka edhe bektashian, e kanë marrë shkërën një mbë, e kanë qitë edhe u bo një komb, dhe më thonë, kem Jena një, mëra, dhe, a? Jena një. Një. Po, shashtë Shumë të shumë të ne me vete, na nuk guxojna me thonë tjetër ti e kësi, ti e asi. E dhone më radi. Me mënu me pashot punë, ka ndodhë që ka ndodhë, nuk, nuk ka mirë që ka ndodhë, nuk u duh me ndodhë, po që nxehen gjokrat ka herë që ashtu, dikush e ba me qëllim, dikush gën, dikush e ba për lëj, dikuj na i dhim Po, dikush i vjen pas, as do të i bim pesh ma në me radi, po ta na i kur pe bojnë, po i vjen era, Po, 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 s'di, po, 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 bojnë edhe na popullatat, më loja, po, sa zëtë, edhe që të, që ta portolet, Pa, Vallahi mizën ta bojnë, pa në për ta bojnë mizën për tolet, në se me shokot punë, ja, një tash qaj tha kë, jo kë dul tash kënej këtë, jo kë tjetër s'me jani, kë boni darsëm këtë, jo kë shkaj, Po lej mëre zhine në rahat, mëre po, qaj një tanë. Po, mëre di lë, çka jam, na kena punë ma të mesme, më morë, po që shtë e ke mara. Po që aty jem të dole dhe ne kem 100.000 të loshe, do me kris luftën të na unë. Kina kundër Amerikës, Amerika kundër Rusit, Rusit të gjua ne në Palestinën atë. Po, lo, he lesh ta besa të shku me rade. Që ashtu pa thët besa? Pas që zëtë të nguloj me tarif, rif dha o të shku së të ota lesh. Ka dha ota bo lesh. A, dim që të rast besa? A shyqyr që s'ka ni, se më thu kecësh nis të kofini atje. Pasha zëti, sholla s'nin, sa qysh është i trarë, sa kiqë E thash djolit, pasha zëti. Na qetë në bele, pa bigori hak, pa kush, pa i di ty be. Ta na ishin i me kanë me fush të përdhole, ta që shpi thu ti. Ku, ku jo mos gabo më ju, ku jo. Pasha hajrullohet, më shko të boce. Hajrullohet, kapim mos ja qitë një tub në pose me atë kresë lënë besën. Pasha zëti shkon me rati njësët në kohë. Pasha zëti. Te tin që ajo gjysë, aj mu po më zanën, se jesë për zanën, Të rrëtën Mara për ty të erez, të këtë kam su trupi Allah ile ty. S'ka këtë qënë që aty në këshëm apet bini bashkë, për që këmë të bo Allah ile. Po më të rëmë se po djeka heroj me radi djeg. Po e di më që djeg. Ka laj vëlla të rahatëve. U zë që atë të bo që këtë qaj myti gaksimi. Allah ile vesh mirë të boft, ma se soj ki 17, asha? 17 për 14 vetëm pa me pi. Një farë këlli në oh. plasi. A zot pak është më. Pasha zot e çova në sabah bara këll bara për. Dhe desha ka po kërset ma fart. Pe grepnet. Kër knena ngërk për mas. Po, po. Qi më isha me nolës më isha shoqër. Po nalë s'ka ja. Lugë flejtën ngërhat ke sens nike se vallahi hëri. A ke nikur pas të televizor me liru gaz në ato mirë. Liru liru s'ka me gaz me naftë me plin. Mare të lirojnë ta rrymen se për me liru gaz në atë na i lirojnë. Liru se çashtë po thënë kish mu liru. Në naftë ish lirue. Po thua. E zejtina i shrona i krëmë. Kesh ma herët market, thash të marrë një si shishet move me ujë. A ne. Sa në këta qesh, mes nuk e pi, po thojnë është me një farë ere. Zotë, po thojnë, po, adi po të bëhat. Di qysh mu po ndë këtë era kanalizim. Allah, i e bli, a di sa, mo, sa ish bo ujtë mare? Hyj. 1 euro 70 cent pa ajo qika aty. Valloj kanë hypë shumë. Sa qyqe po 1 euro 5 nafti u bo. Vallohe më radi kanë hypë shumë i kanë hypë. A, e pravoj me pi naft. Vallohe mirë. Vallohe ma lirë ti. Dhezëm ven më radi heq s'ko nevoj me. As vergllotë mas në ashtu. Kur e kem naj përpjezeve që lëshojmë tek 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 Jo na, naft gëshmet po ta dhezëm. Vallohe ma lirë nafti se uji. Vallohe që 1,70 për 1,5. Jënë tranu, qatë do më bo, qatë do më maru, ty i bëndi. Ne, moj më radi, moj më radi. Qysh moj më radi, nga mirë se po them se vallahi e tranue. Tani zonën edhe herë si ku ka të për që sa sen është dresë që ka me të hangër. A je maj mirë ti? O, valloj, më radi shumë, po i marrë senet nga të zemër. Po, ma si merë, mëri? S'ka jam jëm lik, shumë jëm lik. Ja, pa da me kup zemra me dek në rini tonë a qysh e qyqe. Po, po, jo, mirë e ki, mirë e ki. Mari këna boda vjetë nuk jem na më më mërzit, më me valloj si popull këna rëshit na. Një, pa atë pe di që më të Të krejt janë stres, mëri, këto krejt janë. Ngarkesë psiqike me i ta shkatrrë truni me des njeri para vakti pi këtyne seneve. Po s'po ki qa këqyrë e mera Qysh ma s'ki qa këqyrë? Për dhera të rrehe jam zhojte se po të fëla. U martu në po, dajten. Shpirtin e nështë të kryet që s'ki e ki. Ata janë tu bo loj për përfitimet vetat për klikime. Pse po bje të prehet tyne? Kështu edhe është mesazh që jo atje. O vallohe ve Organizoj një dron e qenë atje. Allah hila pe qenë të e bje qenë një dron. A ka mundësi më radi që është duket e a mund është me ma përësit një të nisi pej, pej buneset e direkt, op, atje. Mori, unë e veç po thom, po t'ja e kërshita që kije më zë. Valloja kësha que. Oje, oje bodal, me t'ja jetu i përcil, se në ti pasha zotit qa s'din qa s'pul. Ja po, je. Din ti këta të stradës so here ka ndodh që ta ruperat. Po, po, këta që Të gju me alltia, të hongër pluma bë dhe ngull thikën e rreh grushte, nuk shkoj këtë një muj dit. Ha? Spotin të pët qatë ta dy që në rre para një muj dit e këshim bo një kongë bashkë. Që në bohosh të rëneshte. Po në kohë hongë shumë në me veti ata. A peshe më radi kejt politik. Edhe me bo besë po bëj, që shtojnë. Veç nuk është largë mes, në bosë muhabetit që pe përcilli. Qa po thomë radi? Qita dy që na e nxjerrin qita tet. Boll. Nuk është larg mes mas tre mujve mi mojt koncertet bashkë me bo duete e klipa, njuni rep, njuni kështu. Mu kënaq ata të knu aty të hinjeriz e na gjithë këtë zehër si e këna hongër. A mu gati sulëm, bëri kum po me pësu sulëm. Po jo, po jo veç ti maj, po unë ka po shkoj maj tjetër sens nin. Ja janë ta na unë më adi shket. Si popull kena rëshit. Kena rëshit definitivisht, duhet mi lonë urgjent që të më mërë me ki ma YouTube edhe tjera se në Ashta pe hadreshe më radi po kryhet, se zate e shpirti po ma ka. kryhet janë njës tjetër e qyshe, po po thëmë mos u merr me ta, mos i merr në atë zemre, se këtë biznis u bo. Po më dhime në i mëtë se tonë shqiptarë, s'po di qysh me i do, tonë njejt janë, po qa më bo do i marrë. Po qyqe. Shto po më dhemë. Mu kërkosh po më te po më si budallice për i merë që ashtë. E? Unë po mënojë na me ta ngllati si më, si merë nga zemra se këtë lejna janë, o e qyqe. Po, e vesh nëse i hjekin me radi për televizore, s'po kisha që që qika përdher, që qika qaj farë që pe ko krysër të të traktöre. Po ti trunin e kima i në rëqit e të tërkon se nuk kom me qaj. Pasha zëtë më radi nuk di, po tonë jëmë puzot në qatë Jo, pasha zëtë jëmë puzot në që të kërë këqyrë lule me të këqyri. Ah. Se unë për vete e kam digitron kur jam vetën. Qa po këqyri? Kur e kam unë digitron në ndërë. Pa. Kur vendos jone. Rrëkë nervra. Rrëk, veç që si fashtos tegra, ka njekën kualt, ka njekën krokodilat, ka ho, ho. A ha loni do dhi tegra këtë në herë kështu shumë me besën. Loni që si han kamera di dhi. Pa i han pasi qëta të ka i han veç ka i njek. Oh. Që si fashtos tegra, shpirti më qetësuar se që të var natyre e mirë aty një Verë. Që pi thënë gungulla që që të në Po, gungulla që është, që ka shtos tegra. Jo gungulla mëre, dy që është me gjë. Pa që ashtu i Gjungla. Ha. Gjungla. Ah. O, zë që natyre, çfarë pemë, çfarë gjelbrimi, çfarë ato të Zga të zëtë po, atat. Do gjorë, në që atje një zhapin, që atje do zëjk, një, që atje rymën i të rritë që më duket veta që jem katën. Bëllë mirë. Qa si këshyrë më e traje me qëtë so pak, ndërnoj me edhe najt dit, se shkum poshtë me këto mërzia, me këta stresa, me këta nojza, me këta... Nëjse stresi... Se me bo, po shkaj të shpia me bo, mi a qitë djoli becës. Një mbledhja betuj. Është qatë vlot, është treti toj më radi. Hiq ja. Sen su bu bërlëg. Se edhe beqa bëlli trentëve që më dhimet me, me shkue më poshtë për, për Qa ta e kam? Klikimet tyne. E bo bërlëg, boll kanë fyllë që që 5-6 dit na kanë hongër trunin, që s'la njeri që s'fyllë. Me bo mu që edhe beqa, edhe një një mujë dit fyllin për becën që o qëva. Se pasha zëtër veç kur të pash. Më ta shes një çaj se ka dhe tjetër çaj. Andaj se se andaj diçka më. Veç që mor që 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 ma që të Po zëti që po ta shes zët mos më hajde më të kukot që është se më plase. Got, a u mu kry gati më A ka mundësi në herë me orë të keshti të më kalzu lojnë me të mira. Ani më trem që nesër e marr defin e ti hi vollës të rrugës. Ren, fush kësëvës, po më dhem, taj më radi. Djoli i ri, i vëgël më radi, i vëgël si që i herë Allahi jam. Thanë ma shumë, pas tha djoli, tha i gjyshe, tha një 16 vjetë është ma i madh. Oj qyqe, oj qyqe, ngam, se apet ma qele guhen se po më shtim e fol. Më dresh që e që e pina këte. E, qollët pak e të. Nga, ja, di kërë e shtënë në këto, i vetmi kandidat që u përshtati Jozhi me to konë lëpa. Vetë vllai madh ja lanë dorë. Tha ti merru me lypën se ai e ka dit me kam përshtatet kë, me këta pjetë, me këtë hënke, A, po, e kom po të që këtina e vajro krejt, me lypë e ka lejke mirë, se e ka dit ai çfarë është ai me kam përshtatet. Pastaj. Po si të zgati a heqen lypën edhe i dështoj lyja. Me. Pa ku mos më tranu kë me ra këtyne. Hajre, zot bane, hajre. Pa ti si e nxore ti edhe kqyre edhe si merr O, vesh. më tre, mu po mi qesën fëmija, vën, vën. Mos më hajde me të së tema është më Hajde, kërves hajde, të kazë. shkova, Nuk po hajde. të përzoni as kurgjë me orë, hajde po hajde si njeri. E qështu pasha migjën, të sumet tjetër sen, veç me boa si farë. Qyshe, qysh për e besit gjithë po herë që kam problem. O Arif, shro be qa fshis, shro se ty be një të bo sen, bo është. Gëtë, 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 gëtë. A ka dole vallë, do, Gëtë. me thyen fyt, je po, ha, Një mama bre se ti me të nga ndresi telefonit të në ditën që edhe me miradin që po flet. ha, Qa duhet me bo në fund? këtë fënd. Po, Meshtu venat me ro me fjetë, kësë me zëtë Allah se t'ja jep. Kë tra, O, qopa, kshome. jo, rabi. Oj, qur! Fund videos aty në Youtube që duhet mas kur të kryet video me prek atë farë. A vallohe, vesh pa më ngështa në besh, pa se di unë, të rë djolën. Të rë djolën, se vesh pa më ngështa. Haris! Po e vërbat që të. Gëtë, gëtë, gëtë. Qa duhet bra diknë aty që në Youtube që duhet me prek ato me të kuqe që është ai qyshe ka emrin ajo. Subscribe-a? Sup edhe scrub e bëni aty. Qysh subscribe, që i të thonë babgjysh? Pa tha subscribe. Subscribe! Su, subscribe për i thet kë. Ha. Që pa thu sup e scrub vallohet. Subscribe. Edhe gjermanisht. Unë e di a besh për i thëshën u boneren. Më harroni ju që jeni për Cile njëri joshta. bre që i të thonë. O ju e bre njeri, ata që janë për joshta me prek me bu u boneren. Ah, U boneren. Gjermanisht ka ka e. Gjerman. Ha. Gjermanisht është abonirën, ju që jeni në Gjermani e bëni aty abonirën edhe tani vetë YouTube ju kallëzoj kur të qesëm në naj video të re. Ju edhe edhe djoli po tha që është të banë sup edhe subscribe, pas o zëte, Po, sup edhe scrub, po. Bane, mos E harroni keni atë me të kuqe, për me, me të kuqe. E, të kuqe e keni po thotë aty. Po, prekne, mos shëtoni, prekne së Pa, në qësh. a, pa pore me bo ajo? Po. Pa pore ka ka me bo. Mos harroni e bu subscribe. Arif, Hej, kush i shkymi dritat bre? ta drita bes. Jo, ma paska, mi paska mshil syt me plestar kishe u bo terr. O, aj shirë, po që se është. Tash të mos harroni, Ha, e bëni super scrub pa qysh. Edhe u boneren, mos harroni lëke se valloj pa pore është të besh, po thot djoli pa pore. Edhe na shyhe neve, kanë më kënos, e kanë më kënos. Se s'po mu ja centirat kjo. Se kur s'ka ditë me ja centirat, a din? E, centirat ja aty. Pa e fëllesht.